mandatin, ma dhe krenari më tha, ma herët, po ka dhe njës të cilë më dalin rrugës, votuse, qytetar, ma dhe cilat... E pysin krenari do të ketë gjithë? Po jo bre, më falj, okej. Pra njerëzit duan që me gjithat të jetë qeveria parë në Kosovë cilat e ta kryin mandatin, në unë jam pro kësaj. Nuk është e para, se ka qenë edhe një ma herët. Ndështë ka... Mas pavarësis është okay, mas pavarësis, po. Po po flas për zgjedhjet demokratike, ndoshta edhe po demokratike kanë qenë edhe para shpallës pavarësisë. Po, mushit para pavarësisë. Okej, dakor. Kjo është e para e dyta, po ka sanksione të cilat i kushtojnë Kosovës, janë dëmshmë është e vërtet kjo zotri Çollaku. Për shkakun mua më ka dhimbë, sidomos domon ky ushtrimi i FSK-s, e që megjithatë ajo është krye, është realizuar, e kanë përvetsu këta të FSK-s, mirëpo nuk kanë mujt me realizu edhe kjo na ka prek në ndërgjegje, po ashtu është e vërtet që Kosova hub pumpë edhe mjete në këtë aspekt. Mirë po, ta shtetë dora në zemër, du të shojmë edhe mirë fillë i analizën. Unë nuk mendoj që fajtore është Republika Kosovës, e cila ka qenë konsistence, në fakt qeveria në këtë rast, në kërkesat e soj, ka marë sankcione në kuptimin e soj që nuk ka ullë edhe brylin edhe shpinën për bolë Sërbis, sidomos në kuptimin e zhjede në veri atje. Jo, nuk e nkon sankcionet për zgjedhjen, falj. Kjo është kjo, jo. Sankcionet atë për shkajnë vendos. Hajde, Çollaku, më thuj. Sankcionet e në vendos në një për targa, edhe në ndë për shkak për komunat në veri. Jo për zgjedhjet serbe. Kjo e vështirë me qarë. Zgjedhjet thashë pse si kemi mbaj për kryetarët në veri. Gjithë shka ka njështë me targa. Po të njëtë në gjatë, thashë. Ti thua nuk e din, thash në rregull, pra jemi të fol për të njëjtën gjë. Ti po thu për zgjedhjet serbe, ato janë zgjedhjet në veri të Kosovës. Në veri. Zgjedhjet në veri, po dëm, ato e mendova okay. Për komunat. Okej. Okay. Tash ti. Mendoj që ka qenë vendimi ju, joni që këtë shantazhin që na e gabo Serbia me largimin e komplet deputetëve të policëve, gjyqtarëve, me shem krejt sistemin edhe me kriju një situatë në favor të tyne dhe të desh me kriju një farë zona atje ku prapa jo vendos, nëse kemi pranu, jemi fut në zgjedhje. Po këto dhe shëbohaj në kam shtetësi dhe. Në kam bështetër në parë, pas taj ka thonë në regull ju e i kryt punë tanët, i punë të juja ta shtë reqëni, pra letë japim kryetarët do reqëni, ne nuk e kemi pranu atëherë, përbo pa marë prasysh që i kemi aleat strategjikë dhe aleat parë, edhe natyresht kanë artë. Ta shte, duhet me e pon konsistencë se si ka vazhdu kjo punë, po e them mendimin tonë, dhe jo vetëm mendimin tim. Dhe në këtë kuptim, mendoj që më njerë pas sulmit, do më pas sulmit në Banjska, pra sulmit terrorist, mendoj që ftyra, karakteri që ne kemi ditë, për erë kemi diskutu, e Sërbisë është po. Mendoj që aty është dosht nga Bashkimi Evropian, shtetet aleate të Republikës Kosovës, partneri unë strategjikë Shëbaja, në minimum të ishte sankcionet cilat janë vendosë në formë të pa drejtë Republikës Kosovës. Në pëse mendoj që suashe? Me njëherë, ta shë japa të i përgjigje, në kam atë një mendim, dhe me njëherë, ato do duhet të vendosëshin Sërbisë. Nuk janë vendosë, është lëmu Sërbia, fatkesisht, po lëmuot, dhe në këtë kuptim, sepse në aspektin geopolitik, po mendohet që gjithmonë të mirë në gjirën e saj, jo të shkon kërë Serbia, kjo si pasoj të okay, themi, e një lukë në Ukrajinë tjera. E kemi dëgjuar, për Çollaku insiston në disa herë, thot, pse këta njerëz thoshin për vite, vetëm pak, se kemi betër shumë shka, edhe këtu jemi për ta thënë, sepse edhe Shales nuk javan fjallën, u bëm të pa drejtë. Sko problem. Çollaku në vazhdimësi ka thënë, ju keni fituar zgjedhjet, keni fituar vota, keni fituar simpatinë e njerëzve, duke thënë se nuk do ta bëni asociacionin, dhe gjën e parë që bëtë asociacionin. Jo, nuk e bëm asociacionin. Kur ne kemi ajo është kështu, ky mendimi jot apo në perifrazim pak. Jo, për pa kryeministri po thotë tash ta herë thirrën te kryeministri ku konvenon, herë domethënë nuk e ston kur si konvenon. A bën me dhoni mendim tamin, pra në... Ju është jep mendime sa dush, veç ajë dosje ka kry. Po të është e me dhoni mendim tamin, a humor, si po pasu, sa si qka se spekutoj. Cili e ka kry, të va? Baba Dimri. Arbi nuk e din, e aje ka kry? Pa tha Arbi për e din, po të është ka qëndrim parti, so e di që du të me broj që të me dollë prapë zgjede, kuptoj Arbi në regullo. Arbi, a ka drejtën e tim me thonë, shumë drejtën e tim. A jesi qep me neva, po po politikë? Jo, unë do të thamë një mendim timin. Qëre, kur ka arë vëzëndosja në qeveri, ne kemi pas një dialog ose disa marveshje të cilat kanë qenë zotimin ndërkumtare të Republikës së Kosovës. Tash ne dialogu me Serbinë nuk e kemi njësë 0-0, për e kemi marrë diku.
Mos harroni, më kujtohet si sot një seancë. Po keni më po ju një zotu që keni më ndyshu. Po çfarë të bëm rri? Ma veshjet. Po çfarë të bëm rri zotrim? Ka mirëzuar zotrim Matoshi. Më kujtohet si sot e patëm thirrje një seancë me kërkesë të grupit parlamentar tonë, më po pa qenë një farë kërkese indirekte që për herë të parë po thonë zotri Kurtit. Ku tha thënë një seancë sot i flasim të gjitha marrëveshjet të cilat janë dakorduar mes Kosovës së Serbisë 2013-15 si marrëveshje domon të Arbër, jemi duke i rënë. Jo, jemi duke i rënë rrafta rrotull. Arbër nuk na konvenon kjo Arbër. Arbër sepse shikuesi që po na ndjek me një numër shumë të madh. Te shikuesi ka zgjedhur shoh ty dhe jo Big Brotherin. Merë me mend. Sepse këtu është një çështje shumë e rëndësishme. Apo tu?